Dita e sotme duke se ka nisur me nxitim për Bujar Qamilin, këngëtar i njohur i muzikës popullore, mëngjesin e sotëm kam qenë i ftuar në emisionin Aldo Morning Show, e rrugës për atje Bujari është ndalur nga policia. Kjo pasi këngëtari ka qenë me shpejtësi të lartë nga nxitimi. Ai sigurisht ishte justifikuar para policisë, sa ajo shpejtësi ishte pasi duhej të arrinte në plan. Mirë po kjo, nuk i ka ndaluar policët të bëjnë punën e tyre. Ata zbatuan detyrën, duke ja marrë patentën dhe letrat e qarkullimit. Për të ardhur shpejt e shpejt tek emisioni juaj, kalova pak shpejtësinë dhe më doli policia rrugore, dy djemtë të rinj me një makinë. Më than letrat, i thash, po shkoj te Aldo. Nuk e njohim, më than. Se njohim, than. Mos kanë kujtuar se ke qenë tek Aldo Pumçi, u shpreh Aldo. I thash, jam në emision tek Klani, prandaj eca shumë shpejt. Jo, më than, patentën dhe letrat e qarkullimit. Ja dhash të dyja dhe më than, hajde merri tek policia me që nuk do të presësh. Në përgjithësi, si i ke marrëdhëniet me policët, Bujar? Po, shumë mirë, në përgjithësi më falin shumë herë. Shumë herë më falin, por kësaj radhe duket, ata dy djemtë e rinj, mbase nuk më kanë njohur.